Atëherë faleminderit. Sot në emër të Partisë Demokratike kemi dorëzuar që ditën e djeshme me postë dhe sot duhet këtë ardhur në SPAK një kallëzim penal për Erjon Veliaj, kryetarin e Bashkisë Tiranës, njëkohësisht dhe kryetarin dhe pronarin faktik të inceneratorëve të inceneratorit Tiranës. Kallëzimi bëhet fjalë për taksën e infrastrukturës arsimore, e cila ka qenë dhe supozohet të ishte një taksë e përkohshme, por që është kthyer e përhershme, tani më shtyr edhe një herë tjetër dhe do të bëhen 9 vite me këtë taks dhe gjithashtu është një taks e cila jo më larg se pak muaj më parë është dyfishuar duke rritur një shpenzim me 2.1 milion euro në vit më shumë për çdo qytetar të Tiranës. Me këtë taks supozohet të paguheshin shkolla të reja, të ndërtoheshin shkolla të reja. Vetë Erjon Velia e ka pranuar publikisht në një nga emisionet politike ku deklaron se ka ndërtuar 40 shkolla me këtë taks. Diçka që s'është e vërtet. Ato shkolla janë ndërtuar, disa prej tyre, 26 prej tyre, janë ndërtuar nga organizata partnere, nga subjekte të tjera, me fond, dhe fonde të tjera, dhe kanë qenë shkolla të cilat ekzistonin më parë dhe kanë pasur nevojë për rindërtim, për rikonstruksion, dhe jo për ndërtim të shkollës nga e para. Jo për ndërtim të një shkolle të re. Këto fonde që duhet të përdoreshin për qytetarët e Tiranës, që duhet të përdoreshin për të ndërtuar shkollat të reja, në fakt, ka një arsye thelpsore pse nuk kanë mbaruar në disa zona, për shembull një nga zonat, zona Astiri, nuk ka shkollë. Pavarësisht se çdo qytetar atje paguan këtë taks të shpikur nga Erjon Veliaj. Dhe arsyeja pse është se ato shkojnë edhe tek inceneratorët siç e keni parë dhe në denoncimet e mëparshme. Parat e taksës infrastrukturës arsimore kanë shkuar tek inceneratori Tiranës. Plot 3 milion euro të tyre janë çuar tek inceneratori Tiranës. Për të qartësuar, ka shkolla të cilat janë ndërtuar me këtë taks. Por shuma e mbledhur nga Bashkia e Tiranës dhe koha të cilën Bashkia e Tiranës ka gjetur justifikimin për t'ia kërkuar qytetarëve këtë taks, nuk justifikon ndërtimet e bëra deri më sot. Pra janë ndërtuar disa shkolla, ndërkohë që duhet ishin ndërtuar shumë herë më shumë shkolla. Dhe pyetja jonë është, ku kanë shkuar parat? Qartazi, një pjesë e tyre kanë shkuar tek inceneratori Tiranës. Një pjesë tjetër mund të jetë futur në xhepin e Erjon Veliaj. Në kallëzimin penal që i bëhet kryetarit të bashkisë dhe pronarit faktik të inceneratorit Tiranës, kallëzimi penal bëhet për shpërdorim detyre dhe për tjetërsim të fondeve, duke i kaluar ato dhe duhet kemi parasysh. Rialokim e fondesh mund të ndodhin në një shtet. Por kur ke një taks specifike, e cila bëhet vetëm për një detyrë specifike, siç është taksa infrastrukturës arsimore, nuk mund të rialokohen ato fonde. Ato fonde duhet shkojnë për arsimin. Ndërkohë sot ne i kemi zonën e Astirit pa shkollë dhe shumë njësi të tjera, ne kemi njësin 7 pa gjimnaz, po zona e Astirit është pa gjimnaz, pa 8 vjeçare, pa kopësht, pa çerdhe, pa asgjë. Ndërkohë të gjitha qytetarët paguajnë. Çfarë është më e keqe? Është që kjo taks paguhet disa herë nga një ta familje. Një familje e cila ka një biznes e paguan këtë taks në faturën e ujit dhe dritave në shtëpi dhe në faturën e ujit dhe dritave të biznesit saj, pavarësisht se kjo familje mund të mos ketë fëmijë. Pra kjo është një taks totalisht krejtësisht e pandershme dhe mbi të gjitha është një taks antikushtetuese. Kërkesa jonë për SPAK është që të hetoj këto para që kanë shkuar tek inceneratorët, që të hetoj pse Erjon Veliaj nuk i ka përdorur këto para për shkollat, për të ndërtuar shkollat të reja, por i ka përdorur për t'ia dhënë inceneratorëve. Dhe justifikimet e Veliaj dhe të Bashkisë Tiranës se rindërtimin do t'a quaj si një shkollë të re kur nuk është, se punën e kompanive, biznezeve, kompanive ndërtimit apo të organizatave ndërkombëtare, partnere, aleate të Shqipërisë do t'i quaj si sukseset vetat, ato nuk shkojnë dhe nuk do të kalojnë dhe nuk do të lejohet që të të kalojnë. Prandaj, SPAK-u ta thrasë Erjon Veliajn, ti kërkoj llogari pse i ka çuar paratë tek inceneratorëve, t'ia bashkoj këtë dokument edhe mira e mira dokumentave të tjera që janë sot në SPAK për çështjen e inceneratorëve të Erjon Veliajt dhe ta thrasi këtë njeri dhe të mbaj përgjegjësi ta vej atje ku e ka vendin. Dhe ky njeri duhet të mbajtur këtu brenda, sepse siç e patë nga zëvendës kryeministri, ai është një njeri me miqësi në përburgje dhe u thot atyre të kërcënojnë çdo person që i del kundra.
Në këtë aspekt, edhe ta qytetarë që janë sot, janë të zonës Astiri, Detnjësisë 7, janë njerëz të cilët e vuajnë në përditshmërinë e tyre për fëmijët e tyre që i kanë sot pa shkollë në zonat e tyre, pavarësisht se të gjithë paguajnë këtë taksë totalisht të padrejtë. Faleminderit.